produktet janë fjerzat, fjerzat jeshile, patatja, qep, karot, spinaq, po të duam ne, si pas Albanës gjithmonë, çfarë kemi një dy perime, mund t'i lëmë një, tu është si pas Albanës, kripa, piperi, limoni, turmerik. Ne gjell kjo, do bëjmë një gjell. Gjell, gjell. Me lëngë. Po pra, okay. Po bëjmë një gjell se. E kuptova. Gjella qëndron ndryshe. Ne sa do jetë pa salt, pa domate? Absolutisht. Okej. Okay. Absolutisht. Gatuar ndryshe, sepse dim që kur gatojmë këtë gjellën me thjerza ose supën me thjerza, faktikisht, faktikisht është tre përbërës kryesor. E trash. E trash, okej. Okay. Është ndryshe, ta sillim pak ndryshe edhe gatimin e thjerzave. Tu kam çfarë? Edhe për fëmijët, kam qep dhe hudhra të bashkë. Po, qep hudhër që ti ka urdisin. Sot? Po. Suditërisht, askush nuk ka lëvizur me brap nga qepa. E, pak e pak do të dëmtohemi. Tjetër lloj. Pa tjetër, jo djegës që dalin të mban erë. Do të tjetër lloj ke qepa jon. Pra, produktet i kemi. Kam shtuar gjalpin dhe pak vaj, vaj bimor. Vaj bimor, qëndrojmë te vaj bimor, qëndrojmë. Pra, nuk është as pak reklam kur them vaj bimor, as pak. Janë disa produkte, janë disa gatime që duhet vërtet gjalpi dhe vaj bimor, vegetal, si të doni ju që t'i thoni. Pra, por ka dhe një ndryshim. Edhe vaj për skuqe ka një ndryshim, që është vaj për skuqe. Pa tjetër, vaj për skuqe, pra, ma di në çdo recetë që ne kemi sill vaj për skuqe, dhe po, mund prandaj, themi vaj vetëm. Prandaj dhe unë them vaj bimor dhe kur themi vaj për skuqe, them vaj për skuqe. Vaj për skuqe. Këtu, normalisht... Pra që është dhe më rezistent ndaj temperaturës të lartë, kur skuqe. Pak kjo është krip, arsyeja. Një prekje krip. Po. Kjo ngjyra e bukur, që sa do që thoni ju... Shumë e bukur. Unë perimet së nuk e di. Si të rozi që thonë gjellë e bukur, qep e bukur, këta. E po sa dikur, po pse është e bukur është fustani, fustani bukur. A, thoshin, o gjellë e bukur fort. Edhe unë them që kjo qep, dhe sa të marri atë ngjyrën e bukur, atë ngjyrën e bukur, art. Transparenten në të artë. Transparente në ta. Se di, dhe më pra, thonë, këtë njëri kështu këtë ndjesi të drejt për drejt me qepër, me perime dhe tjera, me gatimin, okej, okay, në gatimin në të rësi, po me element të kaq specifik. Pra, një punë të kesh pasion. Drejt për drejt. Një punë të kesh pasion. Po, jo, se dhe të qepa, dhe më thonë. Po, po. Shparë, shtoj patatet. Patatet unë i kam prerë në kubik. Në kubik. Po. Nuk më duhen patatet të prera në kubik vogël, absolutisht jo. Ne jemi mësuar deri tani ta gatuajmë supën me thjerza, duke përdorur vetëm qepën, hudhrën, salcën e domates ose domaten, dafinën dhe në fund fare kemi servuar me uthull apo jo, pra, edhe me hudhra. Çfarë duhet? Mësoj një recetë tjetër ti gatuajmë thjerza. Në moment që unë to nuk i kam të zjera, normalisht i kam lënë një natë përpara, që ti ke ai lëngu që është ai lëngu kaf, bëjmë shplarjen dhe normalisht edhe ajo shkuma nuk krijohet. Pra këtë unë e vendos, thjerza do t'i vendos përpara patateve. Në moment që unë i kam të zjera, dhe nuk dua që të bëhet llat, sepse dua të ndjej shijen e erëzës, kafshimin në kokrën që të kuptohet shija çfarë. Unë kam vendosur vendosa patatet. Një kaurdisje të patates. Por normalisht në kaurdisjen e patates shtoj dhe kaurdisjen, shtoj dhe karotën për ta kaurdisur. Po përse juve nuk ju ndodh që të keni nga diçka të vogël, nga një perime të vogël, çfarë kisha ndodhur? Tu unë kisha vetëm 3 lakra Brukseli. Dhe një brokoli. Brokoli, kaq. Kaq. Edhe nëse nuk kemi kjo sup sërish gatuhet. Kjo sipas Albanës. Po. E tham, si është recetën e parë, mund të jetë spinaqi, mund të jetë kale, mund të jetë çdo gjete që... e mundshme jeshile. Po. E kam thënë çdo produkt gatuhet. Ja edhe ne bëm smoothin e ditës. Qa më kishe hedhur Albana dhe një? Ke panxarin, ke karotën, shumë mirë mund të shtohet me pak fare kosë, shumë mirë. Okej. Okay. Mund shtohet me lëng limoni, mund shtohet me lëng portokalli, me lëng qitro. Okej, okay. Unë e lash kështu pak të plot, nuk e... Dhe shumë mirë. Riva totalisht. Dhe disa e mi që është smoothie në formën e supës e ftohtë, se smoothësht, ja, pavarësisht se ne themi supë e ftohtë, po smoothësht. Okej, okay. Ja, kjo është smoothie i ditës. Është mirë që ti praktikoj merë pasere këto kombinimet, marim dhe më shumë vlera edhe më shumë fibra. Pa tjetër që po. Lëngu që përftojmë kur pa ne shtrydhim frutat, apo jo. Mirë është që ti konsumoj me gjithë fibrat, sepse në shumë shtrydhse
fibrat humbasin dhe ne thjesht marim atë lëngu, ke marim vitaminat, për dhe kemi nevoj dhe për fibrat që vinë nga frutat. Pra, atë ku thua për vitaminat, normalisht që unë do të shtoj thjerzat. Thjerzat kam vlerën e tyre, shumë vlera, jo vlerën e tyre, po kanë shumë vlera. Çfarë? Do të shtoj turmerik dhe keri nëse doni, pa tjetër, dëgjo. Nëse ne themi për shembull turmeriku është diçka që shkon, nuk është thjesht vetëm për ngjyrën, siç e them, gjithmonë shtoj piperin, shijen e duhur, kripën, sepse kripi kam hedhur shumë pak dhe e di që ka nevojë për krip. Normalisht lëng limoni, normalisht lëng limoni. Për të treguar dhe informacione që vin nga mjek, nutricionist, specialist të këtyre erëzave, për të treguar se sa rëndësishme është që të dim vlerën e erëzave. E di sa mirë shkon edhe kumini? Edhe kumini, kumini e kuptoj dhe edhe nuk kanë ndonjë vlerë, dhe po ti blem, gjenden ku ndonë çdo dyqan, kanë një çmim të përballshëm, nuk kanë ndonjë erëzë të tjera të kuzhinës faktikisht. Po, nuk kanë çmim të që dan ndonjë xhepin. Por janë shumë të duhura për organizmin ton, shumë të duhura dhe jo më kot, sallat ose në shtolla fara susami, mund të shtoni fara kia, mund të shtoni fara liri. Fara çfarë do lloj fare, farat në përgjithësi shkojnë shumë fara e pungullit. Është sezoni tani Albana i farës liri, tani korret, madje është java e fundit e korjeve, sepse së bashku me grupin ton të xhirimit kemi qenë në fushat në një fshat në Krutje të Lushnjës, ku kemi ditur nga afër gjithë procesin e korjes së farave të lirit edhe farave të zeza. Po përgatit, po vjen një reportazh i këndshëm për ta parë edhe publiku, se edhe në vendin ton mund të kultivohen këto farra, pra mos bazohemi vetëm tek importi, por edhe tek produktet vendase. I kemi ndjekur nga afër fermerët, kanë bërë pikërisht korjen e tyre dhe ditën e hënë do ta tregojmë si një reportazh të shkurtër dhe të flasim sigurisht edhe për vlerat që ka, çfarë ndodh me të dyja këto farra në trupin tonë, këtë kësa i përdorim për një kohë të gjatë, ja, vetëm në gatime, por edhe në kombinimet të tjera specifike. Ja, pa që ishte të gjitha. Tek turmeriku, duke qënë se jep dhe të ngjyrën e bukur faktikisht gatimeve dhe kemi sjellë që te gatimi më i thjeshtë e skuqja e patateve, po, për shembull, kemi marrë atë ngjyrën e bukur apo teorizi kur e kemi gatuar. Patjetër në zënin e brumit që janë ato kërcinjat e gjata, ato holla që janë të mbushura me susam, patjetër që kanë turmerikun brenda. Dhe sigurisht dhe njerëzit kanë filluar të ndërgjegjësohen për shëndetin e tyre duke gjetur pikërisht produkte të cilat ju bëjnë mirë. Dhe turmeriku lufton qelizat kancerogjene, pastron organizmin nga kimikatet e ndryshme, por ka pafund vlera të bëjmë atë gotën e qumshit me turmerik dhe me qumësht të ngrohtë, qumshti ardh që quhet ndryshe, dhe çfarë vlerash marrim prej tij nëse e konsumojmë në darkë apo nëse e konsumojmë në mëngjes, çfarë si ka, ne ju tregojmë dhe me pak mjalt, ja, pra kombinim të tre produkteve ideal për shumë sëmundje. Nuk jam specialistë të them, por cilat janë sëmundjet që kurohen pikërisht nga gota e qumshit me turmerik, po di që është shumë i shëndetshëm dhe shumë mjek i kam dëgjuar që e kanë promovuar, mjek nutricionist gjithsesi. Do të ishte ca fara. Okej. Okay. Pra të shka ne folëm, që është më sa e domosdoshme. Okej. Okay. Farat të cilat i përdorim vetë smoothie që tham, mund të shtojmë edhe smoothie që përgatitëm, një përzierje kosit me drithra, ku ka dhe frutat e tjera të thata, të njoma, antioksiduese, sup thjerzash me perime, ndimorigjia në ekran për të lexuar produktet, për të bërë përmbledhjen e tyre, një filxhan çaj thjerza, një karot, një dorë spinaq, dy patate, një qep e that, tre luk çaj lëng limoni, turmerik, krip, piper i zi. Pra, turmeriku i dha dhe ngjyrën kësaj supe, vlerat gjithashtu, edhe shijen, pa dyshim.